Drinar Papri nga fshati Muçani i Elbasanit nuk e ka provuar kur emigrimin, sepse gjyshi dhe babai lan trashëgimni tufën e bagëtive. Ai ka plot 300 kokë bagëti, dhe pavarësisht vështirësive shprehet i kënaqur me fitimin. Kjo pasi gjithnjë e më shumë, tregu kërkon produktet e bylmetit dhe mishit bio. Çmimet janë të kënaqshme, por gjithnjë e më shumë tufa e bagëtive porallohet. Ne kemi që në 90-ën që për sistemi, po me blektori jemi marrur. Ka qenë gjyshi, po babi, jam unime, me të zënat. Unë kam 300 kërdele, që nuk i kam tuf bazë, nuk e asë si pshes, asë si blej, asë dhe jashtë se kam përbuar, i më grimë. Nuk i di që shë mund tjetë dhe ma mirë ne, po se kam përbuar asë herë. Jam i knaqo me këta që kam, jam shpitime, punëtime, të kalemojt e mi. Në fshatin Muçan të Elbasanit, kjo është vetëmja tuf bagëtishë mbetur. Drinari thotë se kërkesa është e lartë. Pas i shtimi e restoranteve, hotelerisë dhe bujtinave, ka rritur kërkesën e tregut për produkte cilësore. Në vina Tirana në kanë marrë të qinjët. Edhe plus bujtina, barësën në liqeni që gjithë të janë lidhë me këtu. Mësë shua si e në pazar qinja. Gjithë më më këtu mi marrë. Edhe bilës mjabë dhe ka parë, mësë më shqit qinjët. Drinari në rëfenë se gjdo pun ka vështirësi dhe saj, por gjdo pun gjithashtu kërkon për kushtim dhe pasion. Bagëtit janë pasioni i tij dhe biznesi familjar për të cilin kujdesen të gjithë.